Ka. Unë vetë djalin e kam në Austrie. Po, po, e djali em në qëhatë mëngjes. Në qëhatë mëngjes, venë në ora 7 më ramenë në shpi. Zdi edhe qërapat e vetë mi vdesh. Edhe tash, me konë këtu, pak ma ndryshe. Se ati ngërbet e paguan banesën, e paguan shpenzimet e banesës, se banesa ka dhe shpenzimet qira. E paguan në gjithë qëfar sigurimesh, edhe tash, në fund, s'ka akuzon. Se pido ka se mirë është djalim, edhe kur ka shkua dhe vese ka pa gjithë është mirë, po pa qale i dhe. Po mos së në këtuje të ko. Vedati rëfen se pas luftës, lakmia ishte bërë pjesë e shoqërisë, duke bërë që të humbë dashnia dhe respekti mes njerëzve. A i përmend edhe rastet e qifteve të reja, të cilat pëndohen shumë shpesh, ndërsa të regon edhe për martesat në rinjin e ti. Po, atëherë janë kanë ma... Edhe pse kanë jetu me një shpi, janë kanë ma mirë, qëtash edhe pse janë të ndam vlaznit me zveti, nuk po duhen. Jo, s'ka dashni. Tash mas luftës e të ka, Shqiptaria nuk ka dashni. Unë kur jem ngërtu me të 94 në kur jem ngërtu. Atëherë, edhe qashtu unë jem me të 94, edhe si dasë ma të atëheshme që janë bëhë, shumë, ka pasë. Darsma dhe atëheshme të uja se një avë ditë ka shku një darsëm në atë kohën në teme. E tash pak ma ndryshe. A atëhera u kohën me mësit, po pak... Me mësit janë kohën ato kohën. Po kush ka mund, të pa mësit ka shku. A hiq ato nuk janë gjeset mira, po tash... Tash më varët pi atyne që përmartohen, për shemë Allah, nuk janë gjeset mira këto. Për qiftat me zveti janë këtu fajtorë. Fajtorë, se i kanë ato problemet, ato problemet e veta, që shemë Allah, të marë kanë bërë fëmi, tash... Si janë gjeni edhe mi rujtë, si janë gjeni edhe për atonë. Vedati na flet pak edhe për otat se si kanë funksionuar në të kaluarën dhe se kanë qenë të hapra për gjithë kënd. Shpesh kishtë ndodhur që të kenë ardhur mysafirë të tiret kanë kaluar edhe natën në Konak, dërsa sot, si pas ti, nuk vjen pothuaj se askush për vizita. Kam pas edhe mysafirë, ka ardhë për shemë në një mysafirë, jam letë edhe 4-5 plesht tjera dhe kam bon biseda, kam bon ma betet ndryshme, edhe që. Ska misafir që vjen për drejka, për darka, për diçka, nuk ka. Misafirat e tashëm vjen si ta kije një kafe, ja qese, si mas ta kije, heqen. Ja, ka hupa jo, ata misafirat e hershëm. Ska, mos po të vjen kërkush. Vedati bëri thirrje që të mos harrohen të afërmit dhe të kenë më shumë vizita tek familjarët, pasi sipas tij vetëm dashuria dhe respekti për njëri tjetrin bën që të përparojmë si shoqëri.